Restoranti familjar Holiday, i pari restorant dasmash në Trevën e Zajazit me eksperiencë një qerek shekulli, ambient komod, ushqimet me gatshme, shërbim miqësor e mbi të gjitha çmimet tepër të arsyeshme. Në Holiday jeni të mirëpritur në çdo kohë nga stafi i saj detyrues. Një krahi në vete, e madhe dhe krenare, shtrihet në veri perëndim të Kërçovës, jug perëndim të Gostivarit dhe në lindje të Dibrës së Madhe. Zajazi për ka trimërit është dëshmuar që nga mesi i shekullit 18, për të cilën dëshmon kënga e pika popullore e Gojdhanat. Zajazin më së miri ka njohur vilajeti i Manastirit dhe Kosova në veçanti. Zajazi njihet si një simbol i trimërisë dhe rezistencës ndaj pushtuesve dhe regjimeve të huaja. Për trimërinë e kësaj zone flasin defterët e perandorisë osmane që nga shekulli 18. Më pas ato të mbretërisë serbe, regjimit jugoslav si dhe vetë historia e kohës së fundit që lidhet me vitin 2001. Pra është një vend banimi i rrallë për nga rezistenca, ku si tregues kryesor është fakti se asnjë nga pushtuesit nuk ka arritur t'i ndërronin emrin për ta slavizuar atë. Për herë të parë përmendet në vitin 1280, princi arbëror i quajtur Zaja nga kurrjedhë dhe emri i fshatit, e të cilin e trashëgon fisi Zaja Qellarët. Do të ishte mburoje fuqishme në të cilën kalorësit e pushtimeve të periudhave të asaj kohe hasnin në rezistencë të fuqishme, ku dokumentat historike të kohës së perandorisë osmane tregojnë se shumë ushtri janë detyruar të ndërrojnë destinacionin nga pamundësia për të kaluar përmes këtij vendbanimi. Për trimërinë e kësaj treve janë thurur mbi 20 këngë, në të cilat disa prej tyre dhe sot i ka rezistuar kohës për të treguar trimërinë me të cilën karakterizohet ky vendbanim. Një veçori që flet për trimërinë e këtij fshati është fakti se nga viti 1392 kur u pushtuan nga perandoria osmane deri në vitin 1519, janë 130 vite rezistencë e qëndrueshmëri që banorët e Zajazit nuk ndërruan besimin e tyre të krishterë, i cili pas rreth një shekulli e gjysmë më në fund edhe në këtë trevë në shekullin 16 filluan familjet e para të pranojnë besimin islam. Se depërtimi në brendësi të fshatit ka qenë e vështirë nga pushtueset, në rafen edhe ngjarja e vitit 1912, ku nëpërmjet ngritjes së një kurthi nga pushtueset të rinj slav, nëpërmjet një grupi që njihnin gjuhën shqipe, do të visheshin me tesha kombëtare shqiptare, të cilat duke marrë me vete daulle, duke aktruar ardhjen e fitores të shumë pritshme nga shqiptarët e kësaj treva. Se arriti të realizohet Shqipëria etnike, ato u zgjuan kurreshtjen te pjesa më e madhe fshatarëve të cilët i ftuan në festë duke i mashtruar se janë pjesëtar të ushtrisë shqiptare. Ndërkohë fshati i Zajazit e përreth tij ishte i rrethuar nga ushtria serbe, të cilët sapo konstatuan pjesëmarrjen e burrave të fshatit në festë, ato u vërsulën si bisha, duke filluar arrestimin e burrave të pafajshëm të këtij fshati, të cilët pasi i burgosën në xhaminë e fshatit, një nga një do t'i ekzekutonin me bajoneta duke hedhur trupat e tyre në përpuse e duke i djegur një pjesë të tyre në kasolle. Masakër e cila do të numëronte 102 burra të vrarë, për të cilët do të derdhin lotët pa u ndalur, një vit të plot nënat, motrat e bashortet e tyre, vaj i cili u kthye në një legjendë, nga ku në raste më të rënda përdoret nga popullata thënia të qara me gran nga Zajazi. Ndjenjat kombëtare në Zajaz nuk janë shuar kur, ato kanë qenë gjithmonë gjallë, për këtë dëshmojnë faktet historike të cilat na sjellin deri në historinë e re të kohës në të cilën jetojmë. E ku sërish rezistenca ndaj regjimit të fundit slavo-maqedonas u ndërmor po nga rënjët e këtij vendbanimi legjendar. Këngët apo epika gjithashtu janë burimi, gurra e dokumentuar që gjallërojnë në gjakun e tyre arbror, bazuar në sakrificën e të parëve të tyre të cilët kanë vepruar ashtu si ditën. Dëshmit flasin qartë se bijët dhe bijat më të mirë të kësaj treve gjithmonë deri në ditët e sotme kanë qenë në vazhdën e veprimtarive atdhetare. Zajazi është i ndarë në 3 lokalitete, si që është Zajaz Teqe, Xhuma dhe Ukaj. Sipas regjistrimit të popullsisë së vitit 2002, krahina e Zajazit numëronte 4712 banor, nga të cilët 4682 ishin shqiptar, 4 Maqedonas, 4 Sërb dhe 22 të tjerë. Si një treve cila ju ka rezistuar historikisht regjimeve të huaja, Zajazi ka qenë i penalizuar nga pushtetet e ndryshme si në përndjekje ndaj regjimit ndaj elementit adhetar, po ashtu me masa drastike të cilat kanë përdorur në persekutimin e zhvillimit ekonomik, arsimor e kulturor të kësaj treve.
Pavarësisht këtyre situatave, kjo popullat ka ushqyer ideale duke qenë thellë të bindur se kjo tokë ju takon atyre, ku me shumë sakrifice me punkrau, por me dinjitet ditën të mbjetojnë deri në ditët e sotme, duke ju bërë ballë të gjitha fortunave të kohave të kaluara. Por sot kur kushtet e përmirësimit të infrastrukturës nuk mungojnë, kur këto vendbanime janë të rregulluara me të gjitha mundësitë për zhvillimin ekonomik, ajo që mungon është iniciativa për investime të cilat mund të vinë në partneritet mes Mërgatës, që janë të organizuar në shoqatën e tyre në Zvicër si dhe bashkësisë e pushtetit lokal. Këto treva kanë një strukturë të tokës e cila quhet Kodrinoro Malor. Është e pajisur me pyje dhe në territorin e saj ka 7600 hektar pyje të cilat kryesisht rrihen në kufit e fshatrave Zajaz, Baçisht, Kollar, Tajmisht, Reçan, Leshnicë dhe Llapkidol. Sipërfaqja e kullosave është 5000 hektar, nga e cila si tokë pjellore konsiderohet rreth 2000 hektar. Përndryshe këto vendbanime lagen nga 2 lumen, nga ai Zajazit dhe Baçishtit. Ajo çfarë Zajazit këtu e tutje nevojitet është një projekt zhvillimor mbi të cilin mund të thithen investitor apo të kthehet një pjesë e Mërgatës për të investuar në ato që quhen ndërmarrjet e vogla punuese. Faktor shumë i rëndësishëm për të zhvilluar ekonomikisht një vend dhe që do të ndikonte në frenimin e ikjes së popullatës jashtë vendit. Në të kundërtën, nga 2 shkolla periferike si që është ajo e Rexh, Rushit Zajazi dhe Faik Konica, në të cilat gravitojnë fëmijët nga fshatrat si Kollara, Drogomishti i Madh dhe i Vogël, Kolibarit, Llapkindolli, Greshnica, Baçishti, Leshnica e Reçani, kanë nxjerrë shumë personalitete të jetës sonë shoqëroro-kulturore e politike. Sot këto vendbanime krenohen me kuadrot e dëshmuara në fushat e tyre, sikurse që është dëshmuar edhe në fushën e kulturës me shoqërinë e saj kulturoro-artistike Rexh Rushiti, ku ka marrë pjesë duke fituar disa çmime në shumë festivale mbarkombëtare. Gjithashtu Zajazi nuk ka lënë anash edhe sportin, ku me skuadrën e tyre kanë shkëlqyer në garat e Ligës së Dytë në shtetin ku jetojmë. Pra, përveç trimërisë sinonime simbolik me të cilën njihet Zajazi, ky vendbanim gjithashtu tani më ka krijuar edhe elitën e saj në rrafshin arsimor dhe ekonomik, nga të cilët pritet edhe hartimi një programi zhvillimor, që gjallëria mos t'i mungojë kësaj treve derisa vetë jeta të ekzistojë.